2 vjet nga djegja e mandateve që dogjën opozitën, nga Plator Nestori. Dje ishte 2 vjetori kur kreu i PD-s, Lulzim Basha, shpalli djegjen e mandateve të opozitës, duke bërë që deputetet e saj, por edhe të LSI si dhe të alatëve të tjerë, të dalin nga parlamenti duke nisur një cikël protestash që si synim kishin krijimin e një qeverie provizore dhe zgjedhjet e reja të parakohshme. Ishte një lëvizje sui generis, e papartiku në botën demokratike, e kritikuar ashpër nga faktorin ndërkombëtar, por se e mbrojtur me kokëngjeshje nga liderët e opozitës së bashkuar, si mënyra për ta rrëzuar Ramën e për të trysnuar zgjidhje nga rruga si formula e vetme për ta katapultuar minorancën drejt pushtetit. Ky përvjetor kaloi në heshtje nga ana e opozitës, dhe duket që askush nuk do që ta kujtojë, as nga PD, as nga LSI dhe nga askush tjetër që e ndoqi rrugëve Bashën, ndërsa braktisën institucionet dhe hynë në aventurisëm, duke menduar se me trysninë e rrugës të zëvendësonin fuqinë e votave në zgjedhje. Kish kohë që bota perëndimore nuk kish parë që nga formula e Mussolinit e marshimit mbi Rom, të imponimit për të marrë pushtet, ndaj dhe faktorët më të rëndësishëm dhe miq të Shqipërisë e dënuan këtë rrugë duke bërë thirrje që jeta politike në demokraci duhet të kthehet në institucione, nga ku parlamenti është tempulli qendror i saj. Opozita u mundua ta kalojë në heshtje këtë ditë, pasi nuk ka mundur të ketë as guximin që të kërkojë ndjesë të elektorati i saj për një gaf politike të shpallur dikur me aq bujë, por edhe për një aventurizëm sfilitës protestash që zgjati për mbi një vit. Por se gjithë kjo e pati një faturë. Së pari se me këtë rrugë, kryeministrit Rama ju dhurua më shumë pushtet, dhe së dyti është se pasojat e saj vijojnë ende, pasi socialistëve ju është bërë më i lehtë objektivi për një mandat të tretë qeverisës. Sidoqoftë, ajo çfarë bën përshtypje në të gjithë çka ndodhur, por dhe që po ndodh në kushtet e një fushate elektorale të pranishme, janë marrëdhëniet midis kreut të PD-s dhe aleatëve të tij. Duhet të kuptojmë që para 2 vitesh, Basha futi në rrugë pa krye jo thjesht partinë që drejton, por krejt enturazhin e asaj që përbën opozitën e bashkuar. E në këtë rast, tërhoqi pas në rrugë edhe LSI-n, që sidoqoftë me rezultatet e 2 zgjedhjeve të fundit, nuk mund të konsiderohej më as parti vasale dhe as si e vogël. Realisht, futja në një rreshtë të gjitha partive të vogla, përfshi dhe LSI-n, ndërsa historikisht në marrëveshjet me Ramën u ka futur partive të vogla, të bën çudi kur mendojnë që këtë e ka arritur Basha. Kreu aktual i PD-s është menduar si më i dobët se Berisha, por se ky i fundit sidoqoftë nuk i ka trajtuar aleatët në kushte të tilla vasaliteti dhe ca më pak LSI-n. Shumë interesant ky fakt. Aq sa të bën të mendosh që ose Basha pas ka aftësi bindse të shkëlqyera tek aleatët, ose vetë aleatët mendojnë se mund ta shfrytëzojnë dobësinë e Bashës më mirë duke i ndetur afër. Gjithsesi, aftësi bindse apo për të bërë marrëveshje të shkëlqyera me Ramën, vetë Basha nuk ka dëshmuar. Madje kanë qenë vetë aleatët e vegjël që janë ankuar se si për ndryshimet kushtetuese, si për kod zgjedhor, por dhe formulat të tjera që kanë mbetur në tekste marrëveshjesh të pasbardhura, interesat e tyre janë dëmtuar dhe se të 2 partitë mëdha, PS dhe PD, kanë luajtur sipas interesave të tyre dhe në dëm të tjerëve. Por se sërish, edhe pas ankesave, aleatët e vegjël janë rreshtuar sërish tek dëshirat e PD-s. E kjo ndodh edhe me LSI-n, që pikërisht ku ka numrin më të madh të mandateve të fituara, e fut veten të rreshtuar si parti vasale, gjë të cilën se kish bërë askurish me 4 deputet. Ndoshta kjo është arsyeja e fenomenit të rrjedhjes që ka prekur këtë parti. Humbja e identitetit si një parti e majt, gjithsesi e dallueshme nga PS. Vënia si shtojtëse e politikave të PD-s, që gjithsesi dalin të gabuara dhe aventureske. Mos respektimi i kontributeve të drejtuesve të ndryshëm, në emër të hapësirave për të rinjtë e përzgjedhur në përdorim, ka bërë që drejtuese titullar lokal, antar dhe elektorat që kanë mbështetur dikur LSI-n të largohen prej saj. Dhe këto vota shkojnë sërish në drejtimin nga vin. Kush vjen nga e majta, shkon drejt PS-s, dhe prurjet e zgjedhjeve të fundit rikthehen si vota në PD. E parë në këtë këndvështrim, këto zgjedhje paraqiten interesante. Gjatë këtij mandati ka ndodhur aq shumë ngjarje dhe lëvizje, saqë është e vështirë të mendohet se parashikimet për votat të bazohen mbi rezultatet e zgjedhjeve të kaluara. Ecuria e partive të ndryshme ka ecur në trajektore jo të njëjtë në kushte normaliteti, por se shpeshherë dhe në kahe të ndryshme, pasi më së tepërmi janë gabimet ato që ndëshkojnë. Ndaj, ndërsa konsumizmi në pushtet mendohej si vështirësi jo e vogël për majorancën, gafat politike që bëri kreu i PD-s në këto 2 vite ishin aq të rënda sa që zerruan çdo konsumim. Gafe PD-s, por që i kaloi si faturë të gjithë opozitës.
Pasi askush nga opozita nuk arriti të përfitojë nga gabimi i Bashës, në mënyrë që votat të kanalizoheshin drejt tyre, por se të gjithë duket se mbetën në të njëjtën varg të çpuar që fut uji.